You more than Kate for more than. Will you bless you? Will you chit? Will you chit? Kate for more than. Let more than. Look here, come more than. Mali is them boutique and Arsenal. Seki is his good. Butiku Arsenal, tek ne mund t'i gjeni të gjitha llojet e tekstilit për mosha të ndryshme, si për meshkuj, ashtu edhe për femna. Sa kushtojnë? €10. Nuk në kua! Po shti që do kja dikon! Ne gjindemi në Kurriz dhe në Ulpian, ne jemi më të lirët.